Rikthehemi në studio pas reklamave për të realizuar një tjetër recet me Flamuri Strefin, kuzhinierin e ditës së sotme. Deri tani kemi folur për pikantet, besoj që jeni informuar mjaftueshëm për sa i përket kësaj erze, që është shumë e mirë. Dhe në fakt nuk kanë kuptim pjatat pa pak pikante në brëndësi. Për mendimin tim, pak fare, me mas. Pak mirë, po pa e të pruar. Tani se më bori për shtypje, mbi emri, erën, se ke gjë? Norën? Norën po. Okay. Mirë, kemi shtruar për bërësit, ju do të realizoni sushi, që mund të bëhen edhe në shtëpi. Kemi marë orizin, orizi është zjerë në formë lapaje. Kemi edhe uthullën e orizit, salmonin, farat e suzamit, edhe gingerin turshi. Do të përdorim gjithashtu edhe wasabin. Erzën, që mund të afrosh pak Alban. Ajo që të nxjerr sy të vendit. Përdoret shumë pak dhe shkon shumë nëse e vendosim në fund fare tek soja, por do ta vendosim edhe në brëndësi të sushit. Mirë, nisim nga puna, na trego procedurën. Marrim orizin. Pikë sa duhet për momentin? Duhet jetë oriz i posaçëm për sushi. Oriz për sushi. Tek mënyra e përgatitjes, ky duhet shplar. Duhet shplar shumë sepse ka një veshje. Do shkla dhe shikon me antë shplarjes e shikon dhe që nuk kalë shumë uj atë amidonin edhe është pak si transparent. Atër e mbush me uj e letë zirë, e mirë është të zirësh në vakum. Në vakum, në fakt ka. Nëse kemi parisje vakumi, mund të avem me një tenxhere të thellë edhe me letra lumi nga sipër ose një kapak. Nëse do ta bëjmë në shtëpi, në për restorante kanë aparaturën e posaçme për zjerjen e orizit të sushit. Po, edhe pas përfundimit të procesit termik, do ta shplajmë prapë. Po. Dhe do t'i hedhim aqeton e orizit ose aqeton të tjera. Por në këtë rast më mirë do t'i hedhim aqeton orizi, ta kemi me sallën natyrale. Shumë bukur. Do të fillojmë nga procedura, pa humbur kohë. Mirë, nuk na ndodh shpesh të bëjmë sushi në shtëpi, por shoh disa vajza të reja të pasionuara pas kuzhinës që i realizojnë edhe në shtëpi sushi. Mirë bëjnë në fund. Shumë ne kemi një gazetare në staf, Marilda, e cila her pas here realizon në shtëpi sushi, i sjell edhe në punë. Është edhe. Edhe i shijojmë. Ne i bën mirë, i bën shumë mirë, besoni. Tani, pasi kemi hedhur këtë uthullën e orizit, tek orizi që është duhet pra, siç e tham, se du të theksojmë këtë që është oriz specifik për sushi. Për sushi. I përzejmë bash. Dhe praktikisht oriz i sushi të është gati. Dhe i kemi zemën për para, se do shumë kohë. Do 25 minuta. Imaginoj, 25 minuta. Nuk na del. Me shpërlarje të disa herësh. Gjitha ato procedura. Prandaj këta japonezët, kinezët, aziatikët kanë shumë durim. E marrim qetësia, se vrasim. Nuk e vrasim mendjen. Pas stres fare. Ndërkohë që ne nuk do të përdorim atë mbështjellësen e bambus në këtë rast. As algat. As algat patjetër. Pasi do t'i bëjmë shumë më të thjeshta. Do t'i bëjmë me dorë. Do t'i bëjmë me dorë. Do t'i bëjmë top. Do t'i bëjmë top. Jo se më ndihmon luga. Ja ta shohim se si do na i realizoj Flamuri. Do t'i marrim me masën e lugës. Atëherë orizin nuk na ka ngjit fort mirë. I bëjmë në formën e topthave, por gjithashtu mund të bëhen edhe kështu si në formën gjysmë hëne, që mund ta kesh edhe më të thjesht për ta bërë dhe i vendosim salmonin në sipërfaqe. Albani. Atë ajo është mos kemi bënë. Do të kemi hedhur më shumë aqeto se ç'duhet. Po. Mund ta kalojmë sërish në sit. Jo, nuk ka problem, se nuk kullon ose e thith orizi sado. Shiko, po ngjitet. Po ngjitet. Po ngjitet. Bravo, bravo. Po të shikoni që është proces i shëmtuar pak. Jo, ja, mirë është ta bësh lajse. Ja, unë ngjit. Po pastaj. A pas është ngjitur? Po ngjitur më duket. Dehet të tash. E po ty të lumshin dorën. Lëre. Hajde këtu. Mos më. Hajde këtu. Hajde këtu se. Erdha. Është një proces që proces shtryllje. Po. Po, okay, po, sa dëmë shajt ashtë. Mirë, i ka dhe në formën e duhur kam për shtypje. Po, e më mirë, tani më pashtë një formë, forma mirë për. E lëmë në të formë, është perfekt. Është mirë farë. Po, palba. Zëgjë e imi asdo ligjo. Po. Tani, diku të kemë sukses dhe unë.
Bëj vetëm tre të tilla. Jo, tre se. Pas ka punë. Është me prirje, bën. Në rregull. Tani erdhet që të përdorim në këtë pjatë, sigurisht që është wasabi edhe gingeri. Sa bukur e bërë edhe të dytën. Bravo Alban. Na ke nderuar sot. Hajde Alban. Mund të merrni shenjat e gishtrinjve. Hajde Alban. A më gjetë? Albani është bërë specialist në kushinë. Specialist sushi. Po i bëj konkurent Marildës. Dhe sa herë që Marilda të bëj sushi në shtëpinë e vet, do të marrë mua ta shtrë sushi. Po, për të rrahur. Alban, do më wasabi? Unë të ishte për mua nuk e dua fare, po. A do akoma? Jetë sa të duash, ti e di. Apo të duash. Do t'i hedhi pak fare wasabi, mund t'a... Tret keqen se... Mund të bësh edhe ndo një tjetër, Alban. Aha, seriosisht e ke... Ahen. Je që je. Tamo. Urdhëro nëse do duhet për të ngjyrë pak wasabi. Urdhëro. Se kom të fshim... Ta kemi më të thjesht, mund t'i bëjmë më të vogla, Alban. Nuk i kapi duar, më të vogla. Nuk kam që bëj. Duhet pak e madhe. Në rregull. Mirë, mund të... Ja, se ka... Më mirë ta lëmë kështu ani, do. Pse më bukur e kishit, pse... Jo, s'ka problem, do ta ngjit, tash do ta hapim të gjithë, mos... Shiko, për gjithë telespektatorët që janë duke na ndjekur, mos harroni, ne jemi duke bërë një lloj sushi që mund të bëhet shumë. Kjo është ajo që ndodh prapa kuzhine. Sigur që do të ndodhë. Se në fund fare rezultati do të jetë shumë i bukur, ha? Po, mos u do të vendoset salmoni. Mos u treni, Alban, po vjet duke zmadhu dorën. Ju ndihmoj edhe unë për t'i dhënë një formë tjetër. Mirë, s'ka problem. Pastër e pakduar. E keni ndritur. Tani se është edhe pjatë e re që bëhet në tryezat shqiptare, kështu që do mësojmë ta bëjmë. Jo, a disa mirë herën tjetër. Jo, a disa mirë që po japim këtë lloj forme për një arsye të vetme, sepse ka shumë njerëz që do donin të bënin sushi në shtëpi, po thonë, kush merr atë bambu, kush merr algën, etjere tjerë dhe përtojnë, ja, kjo është një formë shumë praktike e bërjes së sushit. Pa, nëse keni Albanin pranë, shumë praktike. Ta bëni vetë. Po do keni dhe ata në përshtëpire nga një Alban tjetër, po hëmë. Ku ka si ti more Alban? Ta një do më? Jo, mirë, mjafton. Marim një fletë gingeri. Ginger të shi. Pa. Kjo shumë interesante. Si produkt shumë interesant, vërtet. Mua më pëlqen shumë në shije. Dhe sa herë që e shoh, e ha. Ska e mund t'a bitet edhe i kinezi ose i aziatiku që ne bëjmë ato specat turshi, ndjekësat. Shoh a bitemi edhe në kur baje gjinë që një turshi. Jo, është i veçantë në fakt me të në të bretë. Shumë veçantë. Ska një gjë të quditme, shka mund bëhet turshi. Ska pëse a bitet asë japonezi, asë kinezi. Por, e veçantë është që edhe shia është shumë interesante, por ka një problem, ju të gjithë ju pëlqen. Për shumë, mua s'më pëlqen, është interesante, po s'më pëlqen. Êshtë, sushi është një dashuri që vjen del nga ndalë. Po, e vërtet është ja. Nuk e pëlqen që herën e parë. Vendosim tani salmonin. Salmonin në si përfaqë, nëse zdo ishte Albani në këtë recet, nuk do t'kishim kaj sukses. Ja, do e kishit. Dhe kështë të rrahur, dhe kështë gjithër dhe njërë. Mirë Alban, mund të shkosh të marrësh edhe kërpudat që i kemi në furë. Shkova me një herë, se janë të shkërë që gjëra. Edhe do të bëjmë edhe një rezume të pjatave që kemi realizuar deri tani. Kur shkonë Albanit e këpura, është pjesa më e bukur, vrapon. Tani, mos i hidhë më wasabi se nga përvëllove. Jo, përshyë kam se... Nga përvëllove flamur. Për i natë Albanit, pa. Mund t'i japim edhe pak formë me... Ideja është që t'i kapim me dorë. Ideja e këtyrë është sirësia ose... Përdojnë më një artizim... Hajde, Alban! Shqip edhe pak... E, po ku kam pa unë? Edhe unë jam praktike, nuk kemi vetëm Albanin për ndimët. E nga të gjithanë... Ta egoiste që bëhem do një herë. Shpit, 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 shpit! A puni së është ngrotë! Ja. Super. Edhe nga doreza më kanojnë zëtësia. Super. A be këtu? E, shikoni sa të mja janë dorë. Mhm.
këto ishin sushi që ne bëm. Këto ishin sushi që ne bëm. Bën sushi të bëra në shtëpi. Po. Kështu që ditën e sotme keni mësuar dhe keni përfituar diçka, që nuk është nevojshme të shkoni në restorant për të ngrënë sushi, ose ti porosisni, mund t'i bëni në të lloj forme, prakticitetin maksimum, mjafton të keni elementët përbërës, pra të cilët janë pjesë e pandar e sushit, si rizi i sushit apo salmoni, wasabi. Edhe dhe soja në krah, pa soja nuk kanë kuptim. Sigurisht. Pa ngjyrje në soja nuk kanë kuptim. Do të hedhim edhe pak para susami në sipërfaqe. Dhe ja, kemi edhe farat e susamit, kemi një mix farash normalisht që janë shumë të shëndetshme. Edhe i rrin sushit, farat e susamit i rrin shumë. Mund t'i hedhësh edhe tek soja, si dush. Tek soja hedhim pak wasabi. Do më thonë, do na nxjerrësh sytë se s'bën, ha? Wasabi në sushi, wasabi te soja. Pak fare, e përzijem. Edhe e pyta e thashtë. Edhe të hash. S'ka gjithë të si hedhëm. Edhe do të vetë të pjesën. Dërko, ne... Tani do të servirim edhe kërpura, tani na merë edhe një pjatë. Sjell një pjatë, si e do të turumbullakët katrore? Si të duash. Si të duash ti. Si ta kem, okej. Si të paqeti. Si të paqeti. Sot na ke ndihmuar shumë. Mirë, recetat që realizuam në studio janë kryesisht pikante ato të ditës së sotme. E mbyllëm me sushi. Ja, tek. Urdhëro, ja. Mos më thuaj që se kam marrë në rregull, se zakonisht shumë thua. Si të duash ti, pastaj kur e sjell s'të pëlqen. Do të vendosim edhe përputhat e mbushura që si erë s'kan specin e kuq. Specin e kuq në rregull, mjafton? Po kë. Ta lëmë aty. E kam pastaj mi. Okej, ja ta vendos atje. Ja, e vendosim. Këtu, te kërpudhat, si erës kemi përdorë specin. Do t'ja. Specin djegës, janë të mbushura me zarzavate, me kungull, me patulxhan. Dhe në sipërfaqe i kemi hedhur gjithashtu edhe djathin kaçkavall, i cili i jep një shije të mirë dhe atë krokantecën në sipërfaqe. Është shumë e mirë, shumë e shishme. Një sugjerim tjetër që vjen për drekën tuaj. Kemi marrë gjithashtu edhe recetën tjetër që janë brinjët alban. Pak më këtij. Të shoqëruara. Ja, atë ke kemi. Me një purë karrote. Në të kemi ndërthurur edhe gingerin. Gingerin e kemi përdorur edhe në momentin që kemi kaluar mishin në skuqe apo në pjekje, kemi vendosur tek mishi që të marr sa më shumë aromën, por gjithashtu edhe tek karrota. Dhe kështu që Flamuri ka realizuar një sër recetash pikante. Pikante që ne na pëlqejnë shumë. Edhe unë të uroj shumë dhe të falenderoj. Shumë faleminderit. Që sot ishe me ne. Ndërkohë që Flamuri është edhe me Ramazan. Ndërkohë që Flamuri është edhe pikant për vetë. Ka shijuar shijet në maksimum. Ne të falenderojmë shumë që sot kishe kohën për të realizuar këto receta të mrekullueshme. Do kemi një tjetër recetë tani me thënë të drejtën. Më anë të një klipi do vi një tjetër recetë ku pa tjetër në përbërjen e vetë ka edhe pjesën e elementve pikante, erëzave pikante, për cilat deri në këtë moment ne kemi folur, e kemi shpjeguar si ti përdorni, ku ti përdorni, mënyra të ndryshme e mbi të gjitha, çfarë ndodh në trupin tonë nëse ne i përdorim. Ka shumë njerëz që i duan, por ka edhe nga ata që nuk i duan dhe aq shumë. Kështu që zgjedhjen e bëni ju. Ne ndjekim klipin apo jo? Patjetër. Atëherë vazhdojmë me recetën e dytë. Receta e dytë është pult me tikën masala, pul indiane. Për këtë na duhet si fillim të fillojmë me të përgatisim erëzat garam masala, erëzat indiane të famshme. Do na duhet një lugë kumel. Një lugë curry powder. Një lugë koriander e bluar. Një lugë kardamon. Një lugë karafili i bluar. Vazhdoj me noçë moskatën, po një lugë. Një lugë turmerik. Piper të zi, piper të kuq djegës, gjysëm luge kanel, dhe rreth 3 lugë kripë.
i përzijem të gjitha erëzat. Përzierja të gjitha erëzave, indianat e quajnë garam masala. Ku e fusin pak a shumë në çdo lloj ushqimi. Më pas do na duhet që këto erëzat, që sapo përgatisen, t'i hedhin te kosi, një filxhan, dy filxhan kos, po themi, filxhan çaji. Shtojmë dy lugë gjelle lëng limoni. Rreth dy kudhra të prera imët. Dhe pak ginger të grirë. I përzijem me lugë. Dhe më pas, presim pulën në kubik katror, si për shishe babë. Shtojmë pulën të kosin. Dhe shtojmë edhe një lugë turmerik, një lugë e gjysmë. Vazhdojmë dhe i përzijmë, derisa çdo gjë të kombinohet më së miri. Më pas i lëmë të marinohen për gjithë natën në frigorifer. Për efekt kohe, ne nuk po presim gjithë natën, por po i vendosim direkt e zgara. Ideja është duke qëndruar gjithë natën në frigorifer, të gjitha erëzat martohen me njëra tjetën dhe krijohet një shije dhe një aromë fantastike. Formojmë shishe babët. Dhe i vendosin këte zgara për të pjekur. Atëherë, masi kemi lënë këtu për rreth 5-6 minuta, duhet të kthejmë krau tjetër. Aroma që kemi këtu është e mrekullueshme. Ndërkohë që pulat janë duke u pjekur, ne fillojmë me montimin e pjatës. Kemi krijuar një salcë speci me po të njëjtat erëza që përdorëm ke marinimi i pulës, me të cilën do shoqërojmë shishe babët e pulës. Zbukurojmë pjatën me erëzat magjike. Atëherë kur bëm pjatë indiane, çel si ingredienti kryesor i pjatave indiane në përgjithësi janë erëzat. Vendosim pulën në pjatë. Atëherë, vazhdojmë me dekorimin. Atëherë, Jacqueline, pjata për ju është gati. Të falenderoj shumë, Angelik. Jo, bëhet mirë. Dy pjata të mrekullueshme, do thosha, po pikante, pikante, pikante. Jo, bëhet mirë, jo bëhet mirë.
Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin Në Shtëpin Tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga një njëjtë emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.